Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Falenderojmë Allahun e lartësuar, salavat dhe selamat ja dërgojmë pejgamberit alayhi salatu wa salam, familjes të shokëve të tij dhe gjithë atyre që kanë pasur dhe pasojnë me mirësi deri në ringjallje. Sot inshallah taala do t'i marrim dy kapituj nga libri i Tauhidit, pasi që janë kapituj të shkurt edhe pak a shumë kanë lidhshmëri njëri me tjetrin. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alaikum salam wa rahmatullah. Gjia mujte. Hajtë se ko ka riga ullin aton ato. Qëre jere? Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Falenderojmë Allahun ton të lartësuar, salavatet ja dërgojmë pejgamberit alayhi salatu wa salam, familjes dhe shokëve të tij dhe gjithë atyre që kanë pasur dhe pasojnë me mirësi deri në ringjallje. Pra sot inshallah taala do t'i marrim dy kapituj nga libra që jem duke shpjeguar, pra libra e Tauhidit. Janë kapituj të shkurtë dhe janë kapituj të cilë kanë pak a shumë lidhshmëri njëri me tjetrin. Kapitulli i parë ka thënë autori, Allah e pasmëshiru, kapitulli mbi atë i cili thot: O Zot, falë mua nëse don. Apo thot: O Zot, mëshiro mua nëse ti don. Kjo është një mesele që ky dietar e ka sjell pikërisht në librin e Tauhidit. Lidhshmëria mes kësaj edhe librit të Tauhidit është, siç do ta kuptojmë vjen se kur njeriu e thot këta në lutjen e tij, o Zot, falë mua nëse ti don, kjo e me kuptu se bindja e tij ndaj Zotit nuk është ashtu siç kërkohet. Nga se ka dyshime, a e fal Zoti apo nuk e fal. A e mëshiron Zoti apo nuk e mëshiron. Për këtë arsye, autori e ka shtin kapitullin do në librin falni Tauhidit. Është një mesele e cila do të thotë dietarët e kanë sqaruar librat e tyre dhe kanë treguar se si besimtari kur ka një nevojë do të më drejtu Zotit tina, krijuesit tina, dhe rregullat cilat janë si më drejtu krijuesit tina, por cilat janë shkaqet më të mira që duhet më i marr një besimtar që lutja e tina më u pranon. Autori në këtë kapitull e ka sjell një hadith pe hadithët e pejgamberit alayhi salatu wasalam që transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu, një sahabi i nderuar, ku thot: ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam: la yaqulanna ahadukum Allahumma ighfir li in shi'ta. Ka thënë pejgamberi alayhi salam, mos thot në njëri pe juve: o Zot, falë mua nëse ti don, apo Allahumma arhamni in shi'ta, ose thot: o Zot, mëshiro mua nëse ti don. Li ya'zim al-mas'ala, por duhet të jetë i vendosur në atë mesele cilën e kërkon prej Zotit tina, në atë lutje cilën ja ka kushtuar Zotit tina dhe ja drejton Zotit tina, por duhet të jetë i vendosur. Fa inna Allaha la mukriha lahu, nga se ka thonë nuk ka kush që mund e pengon Zotin e madhrum që ta kthen ty atë përgjigje. Pasi që s'ka kush që mund i del përballë Allahut për me ndalë që më ta kthyej atë përgjigje ose mos më ta kthyej ata, atëherë ti nuk ke nevojë me thonë: o Zot, falë mua nëse ti don. Dhe dietarët i kanë thënë disa shkaqe pse pejgamberi alayhi salatu wasalam ka ndaluar nga kjo fjalë. Ka ndaluar me thonë kur të lutet muslimani: nëse don o Zot, falë. Po çu duhet me thonë veç drejt: o Zot, falë mua. Dhe mu kon i bindur në ata që e thot, ka se din se Zoti është mëshirues i madh, është falës i madh, dhe Allahu i fal ata të cilët kërkojnë falje prej tina. E para është se pejgamberi alayhis salam ka ndaluar nga kjo fjalë, pra me thonë: o Zot, falë mua nëse ti don, nga se kjo tregon dhe vërteton mos interesimin e madh nga ai që bën lutje. Do të ketë me kuptu se interesimi nuk është i madh prej tyje që më të falë Zoti. Pse? Nga se po e lidh ata me një diçka për cilën Allahu nuk ka nevojë. O Zot, nëse don ti falem. Allahu nuk mund ta ndalë në askush. Nëse don më të falë tyje, këtë dynjaja me u çun kam,
nuk mundet askush me ndalu Zotin nga ky veprim. Nga sa Allahu është i plotfuqishëm për çdo sen. Pastaj kanë thonë, kjo në realitet tregon se ti nuk je i interesuar në maksimum që ajo kërkesë jotja me u realizu. Nga se ke dyshimin tonë. Nga se lutjen tonë po e lidh me fjalën nëse dën falem. Ne tregu më herët se besimtari duhet me qenë i vendosur. Kur ti kërkon Zotit diçka, me qenë i vendosur në kërkesën e tina. Nga se Allahu i madhrum ka garantuar se e plotson kërkesën e muslimanit nëse ai i drejtohet Zotit me bindje të plot. Pastaj po ashtu kanë thonë, kjo tregon se ti nuk je i mvarur me i farë mënyre prej Zotit. Ka se pe i thu nëse dën falem, nëse s'dën, do të kuptimi i kundërt i bjen mos fal. Që jep me kuptu se ti nuk je i mvarur prej Zotit, çysh është realiteti. Nuk ka krijesë që nuk është e mvarur prej Zotit. Për këtë pejgamberi alayhi salam ka ndalu që muslimani kur ti lutet Zotit tina me ashtu fjalën nëse dën. Pra me thonë o Zot, falmi gjunahut nëse ti dën. Ka ndalu pe kësaj. Por duhet me thonë, o Zot, falmi gjunahut e mia, nga se ti je që falë dhe mshiron shumë. Shpesh ne këta e ndëgjojmë edhe tek muslimant, kur njëri tjetrit i thojmë, Allah i ti falë gjunahut, thot inshallah. S'ka nevojë me thonë fjalën inshallah. Po thuj amin. Nga se kjo, edhe kjo hi ndalesën cilën ka arë në këtë hadith ku pejgamberi se më ka ndalu që ndonjëri prej neve kur thot o Zot, mshiro mua nëse dën, mia je këtë fjalë. Nëse dën, s'ka nevojë me e përdor, mi po lutet direkt te Zoti dhe thot o Zot, falë mua. Nga se ti je falës dhe ti je mshiruesi më i madh. Dhe në fund të hadithit ka thonë për pejgamberi alayhi salatu vesselam, fa inna Allaha la mukriha lahu, nga se Allahun nuk mundet askush me ndalu nga veprimi i tina. Për këtë arsye s'ka nevojë me shtu atë fjalë në fund të lutjes. Nga se Allahu siç ka thënë në Kur'an, kur dëshiron me bë një gjë, mjafton me i thonë bëhu, edhe ajo bëhet. Mjafton Zoti me i thonë veç bëhu, dhe ajo bëhet automatikisht. Pra s'ka nevojë që lutjet tona t'ja fshtojmë fjalën gjithmonë nëse dën. O Zot, falem nëse dën, o Zot, lëshoshi nëse dën, o Zot, me të bereqet nëse dën, mirë po lutet direkt dhe thot, o Zot, falem mua nga se ti e falës i madh, o Zot, lësho bereqet nga se ti e mshirues i madh, e kështu me radhë. Por kjo është meselja e parë. Dhe ky hadith që e cekëm është në Sahihun e Buhariut. Ndërsa në Sahihun e Muslimit teksti ka ardhur diçka më ndryshe në fund hadithit, ka thonë pastaj fa inna Allaha sani'u ma sha. Kjo nga se Allahu thot vepron çfarë të doj. Dhe ka thonë la mukriha lahu, dhe s'ka kush që ndalon prej veprimit tina. Pra ky ishte kapitulli i parë që autori e ka sjell. Pra nuk ka nevojë që besimtari ta shton fjalën nëse don o Zot falem. Por ndryshe do të bën gabim nëse lutet në këtë mënyrë. Dhe këta duhet me pas parasysh. Pastaj kapitulli i dytë ka të bëjë parafërsisht me një çështje tjetër e cila lidhet me emrin e Allahut Madhrum. Ka thënë autori, kapitulli mbi atë i cili kërkon me emër të Allahut dhe nuk kthehet mbrapsht. Por nuk duhet kthehet mbrapsht. Për shembull, dikush të kërkon dhe të betohet në Allahun që më i dhon. Për shembull, siç do ta kuptojmë në vijim, thot o Zot, o filan, për Allahun me pushim, ose thot për Allahun me jep që ka shtolla, do të betohet në Zotin kur të kërkon tyje diçka. Siç do ta kuptojmë vijim, pra kanëherë kjo mundet me qenë obligim që me i dhonti, kanëherë mundet me gjë pëlqyme, po kanëherë mundet edhe mu kon haram e ndaluar me i dhon këtij personi, siç do të kuptojmë vijim. Autori Allah më mëshiroft këtë kapitull po ashtu e ka sjell një hadith për pejgamberit alayhis salam që transmeton Abdullah ibn Umayr radhiyallahu ta'ala anhu, i cili ka thënë se pejgamberi alayhis salatu wasalam ka thënë: "Men ista'adha billahi fa'idhu."
ai që ju betohet juve dhe kërkon ndihmë pe juve, duke u betuar Zotin, ka thonë atëherë dilni ndihmë. Pastaj ka thonë: "Wa man sa'ala billahi fa'a'tuhu." E ai i cili ju kërkon diçka duke u betuar në emrin e Zotit, ka thonë epnjeni atij. Pastaj ka thonë: "Wa man da'akum fa'ajibu." Ai i cili ju thret me një aheng, do thot përgjigju ftesës tina. Pastaj ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Wa man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uhu." E ai i cili ja bën juve një punë të mirë, ka thonë edhe ju ktheni atë punë më të mirë. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu. E thot nëse nuk keni mundësi ju m'ia kthy atë mirë, që ju ka bën ai mirë, për shembull ta jap një dhuratë, ti s'ki mundësi m'ia kthy në dhuratë, ka thonë atëherë të paktën lutni Allahun për ta, derisa t'ja merr mendja që i keni dalën pej hakut. Do të e keni arrit atë mirësi cilën ai ja ka bën juve. Sa i përket këtij hadithi, janë disa mesele të cilat dohet me i pas parasysh, siç do ta shpjegojmë hadithin. Do të meselja e parë në hadith ke men ista'adha billahi fa'idhuhu. Do të ai që ju betohet kur të kërkon ndihmë pe juve, atëherë ka thonë pejgamberi sa ndihmoni. Për shembull thot për Allahun e madhruar, largoma këtë keqën nga unë. Këtë moment besimtari, nëse ka mundësi me ndihmu, ka mundësi me ndihmu dhe me ndal atë keqë pe këtij personi, atëherë ka obligim, e ka vajxhib me ia largu atë keqë. Për shembull, një person don me rrah, do të më i bë zullum, me rrah pa drejt. Atëherë ai në çat moment shem tyje dhe betohet në Zotin duke të kërkuar ndihmë tyje, atëherë e ke për obligim me mbrojt. Mirë, po kjo normal shkon në bazë të mundësive. Nëse ti e sheh se s'ke mundësi me mbrojt, do të pëson edhe ti edhe ai, atëherë në këtë rast bjen nga obligueshmëria, nuk e ke për obligim me mbrojt. Meselja e dytë në hadith ke, e cila më shumë na intereson këtë kapitullin që e ka pru autori, men sa'ala billahi fa'a'tuhu. Ai i cili ju kërkon diçka, duke u betuar në emrin e Zotit, ka thonë jepnjeni atij. Pra fillimisht nga fjala e hadithit kuptohet se është obligim me i dhënë. Për shembull të vjen një i varfër dhe thot për Allahun ami 5 euro. Fillimisht mbas fjalës që ka në hadith e ke obligim me ia dhënë. Dhe kjo pasi që e ka përmend emrin e Zotit dhe duke pas parasysh madhsinë e këtij emri dhe vlerën e këtij emri që ka në zemrën tonë për shkak të imanit që e ki, atëherë dush me ia dhënë. Mirë, po ka raste kur dietarët kanë treguar se nuk lejohet me i dhënë një gjë të tillë, edhe nëse ai kërkon në emrin e Zotit. Cilat janë ato raste? Ato ka thonë janë 2 raste. E para, nëse të kërkon tyje për me realizu një haram. Për shembull, e njeh se është alkoolgji, do të pi alkool. Edhe vjen ta shlyp parë tyje dhe të betohet në Zotin që më i dhon parë. Ndërsa ti e di se në momentin që e merr parën, çka bën? Shkon pi alkool. Në çështë rast nuk e ke obligim me i dhon. Nga se ky po e kërkon këta për me realizu një haram. Allahu na ruaj. Edhe rasti i dytë, për shembull nëse kërkon me i tregu në i fshetësi të familjes tonë, për shembull, ose me i tregu në i fshetësi cilën ta ka tregu ti kush mbes, atëherë në këtë rast nuk e ki për obligim me i tregu. Pra të betohet në Zotin që me i tregu çka të ka thonë për shembull filani. Ndërsa ai ka thonë se kjo le të jetë mes meje edhe teje. Në këtë rast dush me mojt besën dhe mos me i tregu atij i cili kërkon prej teje me i tregu. Dhe kjo do të ky kapitull është shumë i gjerë. Mirë po, ne do të kalojmë në për ta shkurtimisht, duke shpjeguar hadithin cilën e ka tregu pejgamberi alayhi salatu wassalam. Pse dietarët kanë thënë se është obligim me i dhënë atij që të lyp në emrin e Zotit, do të betohet kur të lyp, nga se kanë marrë parasysh një hadith tjetër i cili tregon se ai i cili do të ka mundësi me i dhënë atij që i betohet kur të lyp,
edhe nuk i jep, thot ky është njeriu më i keq, siç ka thënë pejgamberi alayhis salam, ala ukhbirukum bi sharrin nas. Atë ju tregoj juve për njeriu më të lig për njerëzve, njeriu më të keq për njerëzve, ka thonë rajulun yus'alu billahi wala yu'ti. Ka një njeri i cilit i kërkohet nemën Zotit me dhanë edhe nuk e. Për shembull i shkon dikush i thot por Allahu na mbi 5 euro, edhe ky ka mundësi mi avon, ka me bollok pasuri dhe e din që nuk i shfrytëzon haram, e din që nuk i shfrytëzon punë të liga, edhe prap nuk je. Thot ky hadith është shkak që dietarët kanë thënë se është obligim me ju përgjigj, do thot atij i cili lyp nemën Zotit, mirë po duke marrë parasysh ata që shpjegua më herët, pra nëse ato nuk i shfrytëzon në haram, do të ato para nuk i shfrytëzon në haram, mirë po i shfrytëzon ashtu siç do të ka nevojë të madhe. Pastaj vazhdon hadithi pejgamberit alayhi salatu wassalam ku thot e kush ju fton juve, thot me nai aheng familjar ose dasëm e kështu me radhë, atëherë ka thonë përgjigjni asaj ftese. Përgjigjni asaj ftese. Po ashtu këtu dietarët kanë cek disa gjëra të cilat duhet patjetër mi cek, pasi që janë shumë aktuale tek ne. Janë shumë aktuale tek ne. Sidomos darsma të cilat bëhen tek ne dhe ne thirrni vazhdimisht në ato darsma, çfarë më bën tash? Pejgamberi alayhis salam pas ka urdhër me ju përgjigj ftesës. Tash nëse ne nuk i përgjigjemi ftesës, a jem gjunaqar apo s'jem gjunaqar? Këta do ta kuptojmë vijemi inshallah pej shpjegimit këtij hadithi që ja kanë bën dietarët. E para, do të ftesa kanë thonë, në gjitha rastet me ju përgjigj asaj nuk është obligim. Është punë e pëlqyeshme. Përveç ftesa e cila bëhet për martesë. Nëse dikush ka darsëm dhe të çon ftesë, dietarët kanë thonë në këtë rast është obligim me ju përgjigj. Në rastet darsmës. Mirë po, këtu i kanë cek disa kushte që kanë thonë. Nëse njëna për çtyne pikave që i cekin vim, ekziston në darsëm, atëherë muslimanit nuk i lejohet me shku në darsëm, edhe nuk e ka obligim me ju përgjigj ftesës. E para ka thonë që ky personi që të thret në darsëm nuk duhet të jetë nga personat që realisht duhet me u bojkotu në shoqërinë islame. Për shembull është njëri i shturur, o gjunaqar i madh, cilin e kanë bojkotu muslimanët në mënyrë që mu përmisu ky. Nëse që ky të bën ftesë në darsëm, që ti kanë thënë dietarët nuk e ki obligim me u përgjigj. Nga se ky do të më marrë mësim nga bojkotimi, leçitja që janë ka bën njerëzit këtij personi. Kjo është e para. E dyta kanë thonë, nëse këtë darsëm ka diçka nga haramet. Ka diçka nga haramet, cilët muslimanit ja bën haram me prezantuar. Për shembull ka muzikë, ose ka alkool, ose ka bashkim mes dy gjinive, gra dhe burra bashk, ka lakuriqësi e kështu me radhë. Nëse gjendet njëri prej haramave, atëherë muslimani nuk e ka obligim me përgjigj ftesës në darsëm. Pse? Nga se ka haram. Dietarët kanë thonë këtu është mes dy çështje. Nëse mund me shku edhe me ndryshu atë haram, le të shkon. Po nëse e din se s'mundet me ndryshu, atëherë thotë nuk e ka obligim me shku. Përkundrazi ndalohet me prezantu me një vend ku pihet alkooli ose ku bëhet muzika e kështu me radhë. Pastaj çështja e tretë që e kanë cek dietarët është që ky që thirr tyje patjetër do të më qenë musliman. Përndryshe nëse s'është musliman, nuk e ke obligim me u përgjigj ftesës tina, ka se pejgamberi alayhis salam me një hadith tjetër ka thonë, haqqul muslimi 'ala al-muslimi sittun. Haqet e muslimanit ose obligimet e muslimanit ndaj muslimanit tjetër ka thonë janë 6. Prej tyne e ka thënë idha da'aka fa'jibhu, kur të thret ty me një mbledhim familjar, ka thonë përgjigju atij. Do të ka cek fjalën musliman. Përndryshe nëse s'është musliman, nuk e ke për obligim me ju përgjigj ftesës tina. Po ashtu kanë cek dietarët dhe kanë thonë, nëse prezantimi në atë ftesë që të është bën, të ngarkon tyje për te mundësive që i ki për me prezantu.
për shembull je me një vend të lartë dhe ka pasuria, nuk je mirë, je lisht. Për shembull me shku ti në darsëm, dush me harxhu 100 euro rrugë. Dhe ti nuk ke mundësi me harxhu ato pare. Atëherë kanë thonë në këtë rast bjen obligueshmëria dhe nuk e ke obligim me shku. Dhe një rast tjetër, dhe rasti i fundit është nëse prezantimin këtë aheng ose në këtë darsëm ta pamundson tyje me kry ai obligim fetar. Për shembull, nëse shkon në darsëm, s'ki ku mu fal. Akshamin e acia tik. Këtë rast kanë thonë dietar, nëse ty të pamundsohet me çun vendi urdhën të Zotit, atë nuk e ke obligim me ju përgjigj ftesës. Do këto ishin disa kushte që i kanë cek dietarët, cilat e bojnë këtë obligim me ra prej obligueshmërisë që me prezantu me një darsëm kuftosh. Parimisht është obligim, mirë po nëse ndodh më u kanë prezente njëna për këtyne që e cekëm, atëherë muslimani nuk e ka obligim me shku në këtë darsëm, përkundrazi duhet mos me shku, nga se më parsor është vetja e tij se tjerë. Jo me him gjuna vet për me amaru çefin tjetrit, mirë po duhet me rujt veten e tij, nga se është urdhër i Kuranit ku ka thonë Allahu ja ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. O ju cilët keni besu, ruani veten dhe familjet e juve prej zjarrit të xhenemit. Kjo ishte një pjesë e hadithit, pjesa e tretë e hadithit që e ka sjell autori në këtë kapitull. Pastaj ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, men sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, ai i cili juve ja bën një punë të mirë, ka thonë kthenjani edhe ju me punë të mirë. Për shembull, ai i cili ty ta dhuron një dhuratë, atëherë edhe ti nëse kemi adhuru një dhuratë, ktheja atë mirë. Nëse ke diçka tjetër mi dhuru, nuk e ke dhuratën e njëjtë me ti, edhe ata dhuroja. Nga se kjo dietarët kanë thonë, i arrit dy gjona. Kur ti ja kthen të mirën me të mirë, arrin dy gjona. E para thot, kjo e nxit ata që ep dhurat, më i dhon edhe tjerëve dhurat. Ka se kur të merr edhe vetë dhurat, e shen se kjo është një punë shumë e mirë. E dyta kanë thonë, e heq atë nënçmimin tanë që e ki ndaj atij që t'jep. Nga se zakonisht ai që jep, gjithmonë është pak më i ngritur se ai i cili merr. Siç ka thënë pejgamberi alayhis salam, dora lart është më e mirë se dora e cila është poshtë. Ajo dorë që jep është më e lartë, më e ngritur se ajo që merr. E kur edhe ti ja kthen të njëjtën gjë, atëherë me një farë mënyre je i barabartë me ta. Dhe ajo porulësia jote që ki ndaj këtij personi, ose ajo marrja turpye që ki ndaj këtij personi, jekët dhe me një farë mënyre bani të barabartë. Pastaj në fund hadithit ka thënë pejgamberi alayhis salam, po nëse nuk mundeni me gjetë dhuratë, me ja kompenzu ata që ai u ka dhënë, atëherë ka thënë pejgamberi alayhis salam, të paktën luteni Zotin për këtë person. Derisa t'ja merr mendja se i keni dal nga haku cilin jam ka dhënë. Për shembull dikush ta dhuron një dhuratë. Ai nuk thot patjetër kemi më kthy dhurata. Mirë po ti nuk kemi ja kthy të njëjtën dhuratë ose një dhuratë edhe më të vogël se ajo. Çfarë dush me bë? Të paktën dush me lut Zotin. Me lut Zotin për këtë person derisa ta merr mendja që ke arrit atë shkallë që i ke dal nga haku sa ka pos vlera ajo dhuratë tek ai person dhe tek ti. Do të ky është hadithi i cilin autori do të e ka sjellë në kapitullin e dytë. Me këta inshallah e përfundojmë do këta dy kapituj dhe vazhdojmë javë tjera me kapituj tjerë, duke lutur Allahun e madhruar që të na bëjë prej atyre që i ndëgjojnë fjalët e mira dhe i pasojmë ato dhe të na bashkojë në xhenetet e tina ashtu siç na ka bashkuar në këtë vend.